إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. Vëllezër të nderuar, sot do flasim me lejen e Allahut subhanahu wa taala për shtyllën e dytë edhe shtyllën e tretë të besimit në kader. Siç kemi treguar në mësimet e kaluara, besimi në kader përbohet nga 4 shtylla. Këto 4 shtylla janë të besosh në dijen e Allahut subhanahu wa taala për të cilën folëm në mësimin e kaluar. Shtylla e dytë është të besosh që Allahu subhanahu wa taala i ka shkruar çdo gjë që do ndodhi deri ditën e gjykimit. Shtylla e tretë është të besosh se vullneti i Allahut dhe dëshira e tij ka deportuar në çdo krijesë, edhe se kjo gjë, domethënë dëshira e tij, është pjesë e pandarë e rububijes së tij, edhe qenies së tij krijues edhe zotërues i çdo gjëje. Edhe shtylla e katërt është të besosh se Allahu subhanahu wa taala është krijuesi i çdo gjëje. Këto 4 shtylla janë ato shtylla pa të cilat nuk qëndron besimi në kader. Prandaj edhe njohja e tyre dhe njohja e detajeve të tyre është një gjë e domosdoshme për besimtarin. Siç e thash, sot do flasim për shtyllën e dytë dhe tretë. Shtylla e dytë e besimit në kader, vëllezër, është të besosh që Allahu subhanahu wa taala i ka shkruar të gjitha gjërat që do të ndodhin deri ditën e gjykimit. Ne folëm për shkrimin e gjërave, folëm në një nga mësimet e kaluara kur treguam llojet e caktimit. Ne treguam që caktimi është 5 lloje. Ne treguam ndërto shkrimin e gjërave duke u argumentuar me argumente nga hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe argumente të tjera nga Kurani. Edhe të gjitha ato argumente që përmendëm në mësimin e llojeve të kaderit janë të vlefshme për shtyllën e dytë të kaderit, e cila është shkrimi. Por sot do shtojmë disa argumente të tjera nga Kurani për ta përforcuar më shumë të çështje edhe për të qenë më e qartë, të cilat tregojnë që Allahu subhanahu wa taala ka shkruar çdo gjë, dhe kjo është domosdoshmë shtylla e dytë. Prandaj thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "Wa laqad katabna fi az-zabur min ba'di adh-dhikri anna al-ardha yarithuha 'ibadi as-salihun." Thot ne kemi shkruar, thot Allahu subhanahu wa taala në Zabur, mbasi e kemi shkruar në dhikr, do ta përmend se çdo thot se tokën kam për ta trashëguar robërit e mi të devotshëm. Zabur quhet çdo libër të cilin e ka zbritur Allahu subhanahu wa taala tek profetët e tij. Nuk është qëllimi i fjalës Zabur këtu vetëm Zaburi që i ka dhënë Allahu subhanahu wa taala Daudit alayhis salam. Kështu kanë thënë dietarët. Thot Allahu në këtë ajet: ne kemi shkruar në Zabur, në librat që i ka zbritur Allahu profetëve, Dhe këtë që ka shkruar në Zebur, ka shkruar mbasi ka qenë shkruar përpara Zeburit në dhikr.
Edhe fjala dhikr do thot ka për qëllim librin i cili quhet Allahul Mahfudh, Allah ka ruajtur, ose Ummul Kitab. Në disa emra të ndryshëm e ka quajtur Allahu të libër, të cilin e ka shkruar 50.000 vjet përpara se të krijohen qiejt dhe toka. E ka shkruar Allahu në këtë libër dhe më pas në të gjithë librat qellor që e ka zbritur profetëve, se përfundimi i mirë do jetë për besimtarët në këtë jetë. Edhe këtë lloj gjëje ka treguar Allahu subhanahu wa taala dhe e ka zbritur këtë jetë në Mekë. Profeti sallallahu alaihi wasallam në ato momente kur profeti sallallahu alaihi wasallam kishte me vete vetëm një numër të vogël njerëzish. Dhe kjo është një prej mrekullive të Kuranit që tregoi diçka që do ndodhte më mbrapa dhe me të vërtetë ndodhi dhe vazhdon të ndodhi derisa të bëhet Kiameti. E kjo gjë është fitoria e besimtarëve, edhe pse në disa momente, në disa pjesë të jetës, ata ndjen të dobët, të mundur, por nuk munden armiqtë e Islamit që t'i shkatërrojnë atë plotësisht. Derisa të vi fundi, të vi Mehdi e pastaj Isa alayhis salam, e mbasaj të bëhet Kiameti. Kështu Allahu na tregon në këtë ajet që Allahu e ka shkruar këtë gjë në Lauhul Mahfudh. Edhe e ka quajtur Lauhul Mahfudh, ka quajtur Adh-Dhikr. Edhe argument që fjala Adh-Dhikr do thotë Lauhul Mahfudh, është hadithi i saktë, të cilin e transmeton Buhariu dhe Muslimi, se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ishte Allahu edhe nuk ishte gjë me të." Dhe nuk ishte gjë me të. Edhe ishte arshi i tij mbi ujë. Domthonë kur thotë nuk ishte gjë me të, kishte për qëllim prej këtij universi, të cilin e krijoi Allahu, domthonë qiellin dhe tokën për 6 ditë. Edhe thotë dhe ishte arshi ishte mbi ujë. Thotë dhe shkruajti në dhikr, domthonë në Lauhul Mahfudh, çdo gjë. Domthonë në këtë moment e ka shkruar, edhe thotë profeti sallallahu alajhi wasallam e quajti këtë libër, në të cilin shkruajti profeti dhe shkruajti Allahu subhanahu wa taala caktimin e krijesave, Adh-Dhikr. Kështu që ai quhet Adh-Dhikr, Lauhul Mahfudh, Ummul Kitab. Këto janë disa emra të këtij libri në të cilin janë shkruar caktimi i krijesave që do ndodhin deri ditën e gjykimit. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër: "Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin." Thot Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet: "Ne i ringjallim të vdekurit." Thot ne i ringjallim të vdekurit dhe shkruajmë punët e tyre edhe ato gjurmë të punëve të tyre të cilat ta i lënë mbas. Edhe çdo gjë e kemi llogaritur në imam mubin. Kanë thënë dietarët që Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet na ka treguar për 2 libra në të cilët ka shkruar punët e krijesave. Libri i parë është libri të cilin e shkruajnë me lajket që rrinë në të djallën e të majtë të njeriut dhe shkruajnë punët e njeriut. Për ne thotë Allahu subhanahu wa taala: "Wa naktubu ma qaddamu", ne shkruajmë atë që ata e kanë kryer, wa atharuhum, dhe gjurmët asaj që kanë kryer, dhe pastaj thotë e megjithëse shkruajmë, që mos mendoj dikush që kjo që shkruhet sepse nuk dihet më përpara, por thotë shkruhet edhe ajo e ka bazën tek ajo që quhet el imamul mubin, që është po Lauhul Mahfudh, e quhen Allahu Adh-Dhikr, Lauhul Mahfudh, el-Imam al-Mubin. Këto janë domosdoshmë siç ata disa emra të librit madhështor, librit të universit në cilin është shkruar çdo gjë. Është shkruar në të caktimi i çdo gjëje dhe ka quajtur Allahu në këtë ajet el-Imam al-Mubin. Për ne tregon që i ka shkruar punët e krijesave, mbasi ata i kanë kryer ato prej me lajkeve, edhe i ka shkruar ato që përpara se të krijojë ata, dhe çdo gjë kemi llogaritur në Imam Mubin, do të thotë drejtues i qartë. Sepse prej tij marrin me lajket, të cilët shkruajnë caktimet e tjera. 4 caktimet e tjera të cilët i përmendën në mësimet e mëparshme, prej drejtuesit të parë, që është Lauhul Mahfudh, caktimet e mëpasme vijnë prej tij, edhe burojnë prej tij. Thotë Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet:
O naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ne shkruajmë thot atë që ata kryen dhe gjurmët asaj që ata kryen. Dhe këtu thot Ibnul Qayyim përfshihet punët që bëjnë ata, edhe çdo lloj gjë që lejnë ata, çdo lloj gjë që lejnë ata dhe ajo ka vlera mbas vdekjes së tyre, edhe shpërblehen për këtë lloj gjëre në vazhdim. Dhe kjo është pjesë e gjurmëve të punëve të mira ose të këqija që lejnë ata, për të cilat ata shpërblehen me të mirë ose me të keqe mbas vdekjes së tyre. Dhe ajo që na intereson këtu është pjesa që thot wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, dhe çdo gjë ne kemi llogaritur në imam mubin, drejtues i qartë, i cili është Allahul Mahfuz, ose ndryshe quhet Ummul Kitab, siç do përmendet në një jetë tjetër. Gjithë janë emra të Lauhul Mahfuz në cilin është shkruar çdo gjë. Këto ajete përforcojnë edhe vërtetojnë shtyllën e dytë të besimit në Kader, që është shtylla e shkrimit të çdo gjëje që ka ndodhur 50.000 vjet përpara se të krijohen qiejt e toka. Ajeti tjetër kemi fjalën e Allahut subhanahu wa taala: "O ma min dabbatin fil ard wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amthalukum. Ma farratna fil kitabi min shay. Thumma ila rabbihim yuhsharun." Thot Allahu subhanahu wa taala, çdo kafsh që ecën në tokë, edhe çdo shpend që fluturon me krahat e tij, do të thënë që ka bërë Allahu prej këtyre umete si për jush, popuj siç ka bërë për jush. Edhe pastaj thot ma farratna fil kitabi min shay. Nuk kemi lënë mangët në libër asgjë. Thumma ila rabbihim yuhsharun, më pas ata tek Zoti i tyre do ringjallën të gjithë to. Gjithë to umete, gjithë to popuj, popujt e kafshëve, të shpendëve dhe të krijesave që janë me logjik, njerëz dhe xhindët, të gjithë përfundimisht do ringjallën tek Allahu subhanahu wa taala. Ajo që ne intereson në këtë jetë është fjala që thotë ma farratna fil kitabi min shay. Thotë nuk kemi lënë mangët në këtë libër asgjë. Jetarët në shpjegimin e këtij ajetit, këtë është në surën An-Am, kurse ajeti i parë është në surën Yasin, dhe ajeti i pari fare ishte në surën Al-Anbiya. Në këtë ajet, surën An-Am, thotë Allahu subhanahu wa taala na tregon që nuk ka lënë mangët në këtë libër asgjë. Dhe dietarët tash kanë dy mendime në shpjegimin e këtij ajetit se ku është qëllimi me fjalën libër. Mendimi i parë i dietarëve është që nuk ka lënë Allahu në Kur'an gjë pa treguar të gjitha gjërat që ka nevojë njeriu në fenë e tij. Edhe mendimi i dytë është që Allahu subhanahu wa taala ka pasur për qëllim me këtë libër që ka përmendur këtu, ku thotë nuk kemi lënë mangut në asnjë libër, shkrimin e çdo gjë që do ndodhi deri ditën e gjykimit, qoftë ajo nëse ka të bëjë me njerëzit, me xhindët, me shpendët apo me kafshët. Edhe këtë gjë e përmend Allahu subhanahu wa taala këtë ajet e përmend mbasi ka treguar që mosbesimtarët i kërkuan profetit sallallahu alaihi wasallam argument, që t'i zbriste një argument. Po Allahu subhanahu wa taala me mundësinë e tij nuk ka zbrit argumentin krijesave kur duan ata, sepse nëse do ta zbresë dhe ata nuk besojnë, ka për t'i dënuar Allahu. Për këtë arsye Allahu tregon atyre që Allahu nuk ka zbrit këto argumente, jo sepse nuk ka mundësi t'i zbresë, por prej butësisë dhe urtësisë tij. Edhe ajo që vërteton mundësinë e tij dhe fuqinë e tij që t'i zbresi njerëz argument është se ai ka shkruar të gjitha gjërat që ata do veprojnë deri ditën e gjykimit, edhe ka shkruar çdo gjë që do ekzistojë, qoftë prej shpendëve, prej kafshëve, prej njerëzve, prej xhindëve. Ka shkruar punët e tyre, veprimet e tyre, fjalët e tyre, çdo gjë që do veprojnë, dhe rrisit e tyre, jetën e tyre. Çdo gjë që do veprojnë ata i ka shkruar Allahu subhanahu wa taala, e si të mundësit i mundur dhe i plot fuqishëm për të zbritur atyre një argument, kur plot fuqia e tij ka arritur deri në atë grad sa ai i ka shkruar çdo gjë dhe e di në mënyrë të plotë se çfarë do veprojnë ata. Edhe ky është mendimi më i saktë në lidhje me këtë ajet, që ky ajet flet për Lauhi Mahfuz dhe nuk flet për Kur'anin. Sepse Allahu subhanahu wa taala nuk e ka zbritur Kur'anin për na treguar ne gjendjen e shpendëve ose të kafshëve, por e ka zbritur për na udhëzuar në rrugën e drejtë.
Për këtë arsye, disa dietar, domthonë kanë zgjedhur mendimin e dytë që thash, dhe ky është mendimi më i saktë, që ky ajet flet për Lauh Mahfudh, domethënë që Allah subhanahu wa taala nuk ka lënë në këtë libër asgjë pa e detajuar, pa e shkruar në mënyrë të detajuar, edhe ngritjen e dorës që bën njeriu, kur e ngritet në dorën, e kruajt e faqen, ka qenë e shkruar në kader që filan person, në filan ditë, në filan orë, në filan minutë, në filan vend do kruaj faqen e tij me dorën e tij. Kjo është prej dijes madhështore që ka Allahu subhanahu wa taala, të cilin e ka shkruar në Lauh Mahfudh. Gjithashtu thot Allahu i madhëruar në një ajet tjetër, Hamim wal kitabil mubin, inna ja'alnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Wa innahu lafi ummil kitabi, wa innahu fi ummil kitabi ladayna la'aliyyun hakim. Thot Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet, Hamim, pasha librin e qartë, ne kemi bërë atë Kur'anin arabisht që ju të kuptoni. Edhe kur thotë Allahu subhanahu wa taala kemi bërë Kur'anin arabisht që ju të kuptoni, u drejtohet me këtë lloj gjëje gjithë njerëzisë. Nuk mund të ketë ndonjë gjuhë që mund ta përfshijë, mund të përfshijë atë që dëshiron, thotë Allahu subhanahu wa taala, me një mënyrë më të plotë, më të qartë se sa gjuha arabe. Prandaj Allahu subhanahu wa taala zgjodhi këtë gjuhë por du transmetuar krijesave fenë e tij me anë gjuha. Edhe zgjodhet të tek arabët, do u tha atyre fenë gjuhën e tyre që ata ta kuptojnë dhe ta zbatojnë ata. Edhe pas thot që ky libër Kurani, të cilin e ka bërë Allahu në gjuhën arabe, ndodhet në Ummul Kitab. Dhe nëse do përpiqeshin ta përkthenin fjalën Ummul Kitab, fjala më e përshtatshme për to do ishte të thoshim që Ummul Kitab do thotë libri burimor, libri për të cilit buron çdo gjë që do ndodhi deri ditën e gjykimit. Ummul Kitab, ose Lauhul Mahfudh, ose Dhikr, ose Imam Mubin, të gjithë janë këto emra të librit parë të cilin e ka shkruar Allahu subhanahu wa taala dhe ka shkruar në të ekzistencën e çdo gjëje deri ditën e gjykimit. Thot Ibn Abbas radhiyallahu anhu, Ummul Kitab është Lauhul Mahfudh. Gjithashtu ka thënë dhe Muqatil, Allahu më shiroft, që Ummul Kitab është Lauhul Mahfudh dhe tregon Muqatil që Allahu subhanahu wa taala e ka shënuar Kur'anin atëherë kur shkruaj ti në lapsin Lauhul Mahfudh dhe ka shkruar Kur'anin atje, për arsye se në Lauhul Mahfudh është shkruar çdo gjë që do ekzistojë deri ditën e gjykimit. Edhe në të është shkruar dhe zbritja e Kur'anit, dhe çdo jetë që ka zbritur, edhe si ka zbritur, edhe në momentin që ka zbritur, edhe kohën që ka zbritur. Edhe prandaj tregon Allahu që këtë libër, Kur'anin madhështor, e ka shkruar në Lauhul Mahfudh, edhe më pas e ka zbritur atë në kohën e duhur që deshe ai me urtësinë e tij. Si thot Allahu subhanahu wa taala në një tjetër, bel huwa Qur'anun Majid fi Lauhin Mahfudh. Po përkundër se ai është një Kur'an madhështor në Lauhin Mahfudh, kurse në këtë jetë që përmend më thot në Ummul Kitab. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala, faman adlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiba. Këto ajete që përmendim tregojnë janë domosdoshmë argumente që Allahu ka shkruar çdo gjë përpara se të ekzistojnë krijesat. Ndërtohesh dhe Kurani edhe çdo gjë që do ekzistojë. Edhe pse Kurani nuk është krijesë, por fakti që ai do ekzistojë dhe jetë në këtë dynja është shkruar. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, faman adlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban aw kadhaba bi ayatihi ulaika yanaluhum nasibuhum min al-kitab. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, e kush është më mizor se ai i cili shpif ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala ose përgënjeshtron ajetet e tij. Këta, domethënë këta që përmend Allahu, të që janë më mizorët, këta ka për t'i kapur pjesa e tyre e shkruar në libër. Ka thënë Said ibn Jubair dhe Mujahid dhe Atiya, Allahu i mëshiroft, që ata ka për t'i kapur
ka për t'i arritur ajo që ishte shkruar në libër përpara se të ekzistojnë ata, në do jenë të shpëtuar apo të shkatërruar. Më thënë ka për t'i arritur ajo caktimi aty këtyre njerëzve, caktimi i Allahut për ta në lidhje me përfundimin e tyre në ahiret, nga që Allahu tregon se këta njerëz më mizor, dhe kjo lloj gjë, kjo mizori e tyre është caktuar për Allahun subhanuhu wa taala dhe ka për t'i arritur ata që është caktuar për Allahun madhëruar për ta, si drejtësi e Allahut madhëruar kundrejt atyre të cilët e kundërshtojnë ata. Kjo është një prej mendimeve që ka dhënë dietar në lidhje me shpjegimin e ajetit. Dhe mendimi i dytë, thash mendimi i parë është që ka të bëjë me shkrimin e përfundimit të tyre që do jetë në xhenet ose në xhehenem, do jenë të lumtur apo jo. Thot Allahu subhanahu wa taala, këta ka për t'i kapur ajo që është shkruar për ta, ka për t'i arritur ajo që është shkruar për ta në do jenë në xhenet ose në xhehenem, kurse disa dietarë tjerë kanë thënë ka për t'i arritur ata ajo që është shkruar për ta, domethënë punët e këqija ose të mira që do bëjnë në dynja. Edhe kjo fatikisht kjo fjalë, me fjalën e parë nuk është larg, sepse punët e mira të këqija janë shkaku që fut njeriu në xhenet ose në xhehenem. Kështu që për ta është shkruar edhe punët e mira të këqija, edhe përfundimi i tyre. Prandaj thotë Ibn al-Qayyim, mendimi më i saktë është në lidhje me këtë jetë që fjala që thotë Allahu subhanahu wa taala, ata ka për t'i kapur ajo që është shkruar në libër, i përfshin të dyja, edhe punët e tyre, edhe përfundimin e tyre. Gjithashtu thotë Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër, wa kullu shay'in fa'aluhu fi az-zubur. Çdo gjë që vepruan ata është në Zubur. Dhe fjala Zubur do të thotë libër, si shta më parë Zebur, dhe Zubur është shumës, më thënë në fletushka, o flet, libër, e shkruajtur. Thotë Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet, çdo gjë që vepruan ata është në Zubur, në libër, i shkruajtur. Ka thënë ata dhe Muqatil, çdo gjë që kanë vepruar ata ka qenë shkruajtur për ta në Lauhi Mahfuz. Gjithashtu transmetohet nga Hamad ibn Zaid se Daud ibn Abi Hind ka treguar nga Shabi, Imam Shabi, një prej tabiinëve, thotë për këtë ajet, "O kullu shay'in fa'aluhu fi az-zubur", është shkruar për ta që ato do t'i veprojnë këto gjëra përpara se t'i veprojnë ata. Gjithashtu transmetohet, domthonë këto ishin disa ajete që tregojnë vërtetësinë e kësaj shtylle të Kaderit, shkrimi i gjërave, dhe përmendëm dhe argumente të tjera në mësimet e kaluara nga hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam të shumta që tregojnë për vërtetësinë e kësaj shtylle. E gjithë këto gjëra tregojnë vëllezër edhe pse janë të qarta, që të fiksohen në zemrën e besimtarit, të jenë të patundura, që nëse pas nesër nëse has kundërshtimin to, nuk mund të fusë një dyshimin to për faktin që ti ke dëgjuar shumë argumente për vërtetësinë e tyre. Gjithashtu transmetohet nga Ibn Abbasi se ka thënë, nuk kam parë gjë më të afërt me fjalën lemem që ka treguar Allahu në Kur'an, sesa ajo që ka transmetuar Abu Huraira radhiyallahu anhu nga profeti sallallahu alaihi wasallam se ka thënë. Edhe ka për qëllim Ibn Abbas me fjalën lemem ato që ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an, që Allahu i fal të gjitha gjunafet përveç asaj që është quhet el-lemem. Domethënë Allahu subhanahu wa taala nuk i fal gjunafet atyre të cilët këmbgulin në të këqija, përveç atyre të cilët bëjnë lemem. Domethënë të gjitha gjunafet Allahu do i falë robit nëse i pendohet. Dhe nëse nuk pendohet, nuk ka për të falur, nuk ka për të falur të gjunafet vetëm se nëse dëshiron ai me mëshirën e tij ditën e gjykimit. Ndërsa këto që quhen lemem, domethënë që janë gjunafet të vogla, i fshihen njeriu nga punët e mira. Edhe thotë Ibn Abbas tregon që kjo quhet lemem, domethënë gjunafet e vogla. Këto janë, domethënë, shembulli më i parafort thotë Ibn Abbas, është ai që ka transmetuar Abu Huraira radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, është shkruar për birin e Ademit, thotë është shkruar, kjo është ajo që na intereson ne. Është shkruar për birin e Ademit pjesa e tij e imoralitetit. Domethënë kjo është shkruar për çdo kënd, pjesa e tij morale për gjithë bijtë e Ademit. Edhe ka për të arritur kjo lloj gjëje birin e Ademit, patjetër, thot profeti sallallahu alajhi wasallam. Kështu që thot imoraliteti i syve është shikimi, imoraliteti i gjuhës është e folura, imoraliteti i shpirtit është ëndërrimi dhe
organin është ai i cili e vërteton këtë lloj gjëje ose e përgjigjëstron. Këtë lloj gjëje e quajnë Ibn Abbas el-lamam, por kjo nuk do të thotë domun që njeriu duhet të bëjë këtë lloj gjëje sepse gjunafi është gjunaf, edhe prej shkëndijeve të vogla ndizet një zjarr i madh, edhe dy gjunafe të vogla nuk janë barabarta me një gjunaf të vogël, edhe po u bashkuan ato e fusin njeriu në xhehenem. Allahu na ruaj. Rëndësishme është që thot profeti sallallahu alajhi wasallam e ka shkruar Allahu për birin e Ademit. Kjo tregon që është shkruar për birin e Ademit që do ta veprojë. Gjithashtu transmeton Buhariu nga Umar ibn Husain radhiyallahu anhu se thot hyra tek profeti sallallahu alaihi wasallam edhe e lidha devën tek porta e xhamisë. I erdhën disa njerëz profetit sallallahu alaihi wasallam nga fisi Beni Temim. Edhe ju tha profeti sallallahu alaihi wasallam këtyre njerëzve pranojeni përgëzimin ofisi Beni Temimve. I thon në përgëzove, prandaj na jep 2 herë i thon. Beni Temimit profeti sallallahu alaihi wasallam. Atëherë heshti profeti sallallahu alaihi wasallam derisa erdhën disa njerëz nga Jemeni dhe u tha pranojeni përgëzimin o Jemenas, mbasi nuk e pranuan këtë përgëzim Beni Temimit. E i thonë ata e pranuan përgëzimin e dërguarit të Allahut. Ky përgëzim është, siç kanë treguar dietarët ndërta Ibn Hajar al-Asqalani, thotë pranoni, domethënë qëllimi i kësaj fjale është pranoni ato punë të mira të cilat bëhen shkak që ju të përgëzoheni me xhenet prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe i thonë Jemenasit e pranuan përgëzimin e dërguarit të Allahut, por kemi ardhur për të pyetur për këtë çështje, domethënë për kaderin, për caktimin. Edhe u thot profeti sallallahu alajhi wasallam ishte Allahu subhanahu wa taala dhe nuk kishte asgjë me të. Edhe arshi i tij ishte mbi ujë. E shkroi në dhikr, domthonë në Lauhul Mahfuz çdo gjë. E më pas thot krijoi qiellin dhe tokën. Ndërkohë pastaj vazhdon hadithi. E rëndësishme është që tregohet që ka shkruar Allahu subhanahu wa taala në Lauhul Mahfuz. Allahu subhanahu wa taala gjithashtu ka shkruar edhe veprimet e tij, edhe gjurmët e cilësive të tij. Andaj thot profeti sallallahu alaihi wasallam që kur Allahu subhanahu wa taala krijoi krijesat ose caktoi krijimin e krijesave, e shkroi në një libër tek ai, do të shkroi në një libër tek ai i cili ndodhet sipër arshit, mëshira ime e ka mundur zemrimin tim. E të gjitha këto tregojnë për shkrimin e gjërave përpara krijimin e krijesave me një kohë të caktuar që është përmendur në mësimet e kaluara. Kurse shtylla e tretë e besimit në kader është shtylla e dëshirës dhe vullnetit të Allahut subhanahu wa taala. Është ai vullnet i cili ka depërtuar në çdo thërmi të universit, bile çdo gjë që ekziston në univers nuk mund të ekzistojë pa vullnetin e Allahut subhanahu wa taala. Edhe besimi i kësaj gjëje është pjesë e pandarë e besimit që Allahu është krijues edhe posedon në dorën e tij çdo gjë. Nuk mund të quhet njeriu besimtar i vërtet në Allahun nëse ai beson që ka në krijesat e Allahut krijesa të cilët kanë ekzistuar pa vullnetin e Allahut subhanahu wa taala. Përkundrazi dëshira e tij dhe vullneti i tij është ndikuesi i vërtet për ekzistencën e çdo gjëje që ekziston në univers, qoftë ajo e mirë apo e keqe në syrin ton. Dhe ky është besimi i të gjithë muslimanëve të drejtë, duke përjashtuar këtu kaderiet, të cilët e mohuan dëshirën e Allahut subhanahu wa taala në disa raste, edhe e pohuan atë në disa raste. Duke përjashtuar gjithashtu edhe filozofët, të cilët e mohuan dëshirën e Allahut në mënyrë absolute. Dhe Kurani është i mbushur, po them është i mbushur plot me argumente të cilët tregojnë për dëshirën e Allahut dhe vullnetin e tij, i cili ka depërtuar në çdo thërmi të universit. E për këtyre ajeteve të cilët janë të shumta, me 10 ajete, do përmendim vetëm disa. Po Allahu subhanahu wa taala, "Walau sha'a Allahu ma qatatala alladhina min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat."
ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما قتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Edhe duhet keni parasysh diçka, sepse njohja e vullnetit të Allahut subhanahu wa taala dhe dëshirës së tij është një çështje tepër e rëndësishme për të kuptuar dhe për të larguar një numër problemesh edhe dyshimesh që mund të futen në zemër dhe në mendjen e besimtarit në lidhje me çështjen e kaderit. Prandaj kemi dy fjalë në gjuhën arabe të cilët shprehin vullnetin dhe dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. E para është fjala al-mashi'a, edhe e dyta është al-irada. E para është al-mashi'a, dhe folja e saj është sha'a, yasha'u, sha'a është e shkuar dhe yasha është e tashme, dhe al-irada, që është irada, yuridu e foljet. Të dyja këto tregojnë atë që ne e quajmë në gjuhën shqipe vullnet ose dëshira e Allahut subhanahu wa taala. Dhe po përmendim këto dy fjalë sepse të dyja janë përmendur në Kur'an, por ka dallim ndërmjet atyre dy fjalëve, dhe dallimin do ta dëgjojmë pas pak. Këto ajete që do përmendim tani flasin për atë që quhet al-mashi'a. Në këtë ajet thotë Allahu subhanahu wa taala walau sha Allah, dhe po të dëshironte Allahu, nuk do vriteshin ata që erdhën mbas tyre. Pasi u erdhën aty argumentet e qarta, por ata ranë në kontradikt. Disa prej tyre besuan, disa prej tyre mohuan, edhe po të dëshironte Allahu, thot walau sha Allahu ma qatatalu. Dhe po të dëshironte Allahu, nuk do vriteshin. Edhe vazhdon ajeti. Gjithashtu thot Allahu në ajet tjetër, kadhalika yaf'alu Allahu ma yasha. Ma yasha. Kështu Allahu vepron çfarë të dëshirojë. Domethënë fjalën al-mashi'a. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الانس والجن. Thot Allahu i madhëruar në këtë jetë kështu kemi vendosur thot për çdo profet armiq për xhinëve dhe për njerëzve. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Ata i inspirojnë dhe i shpallin njëri tjetrit fjalët mashtruese, të zbukuruara. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Thot walau sha'a, fjala sha'a që do të dëshiron, edhe sikur do dëshironte Zoti jot, ata do ta kishin bërë këtë gjë. Domethënë nuk do ishin treguar miq, dhe as do tregonin një tjetër fjalë të bukura për t'i mashtruar dhe për të larguar nga vërteta. Po të dëshironte Zoti jot. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wama yaftarun. Dhe ja thot të gjithë profetit sallallahu alajhi wasallam që ai mos e humbi shpresën tek e vërteta dhe mos shqetësohet për humbjen e tyre sepse ajo ndodhi me caktimin e Allahut dhe me dëshirën e tij që ka deportuar në çdo gjë. Prandaj thot Allahu në fund të ajetit dhe leri ata dhe shpifin e tyre. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala në një tjetër, walau sha'a rabbuk, dhe sikur të dëshironte Zoti jot la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Dhe sikur të dëshironte Zoti jot, do besonin të gjithë ata që janë në tokë. Walau sha'a, fjala sha'a. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala, walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Thot, dhe sikur do dëshironte Zoti jot, do të kishte bërë njerëzit një popull vetëm. Domethënë nuk do kishte bërë besimtarë dhe qafira, por do kishte bërë vetëm besimtarë. Wala yazaluna mukhtalifin, dhe ata thot vazhdojnë akoma të jenë në kontradikt, edhe për këtë gjë i ka krijuar. Për këtë gjë ka krijuar që të kenë kontradikt me njëri tjetrin, me urtësinë e tij për të sprovuar ata me njëri tjetrin. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu. Dhe këtu thot walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Gjithashtu thot Allahu në një tjetër, walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda. Walau sha'a Allah, dhe sikur të dëshironte Allahu, do t'i kishte bashkuar ata në udhëzim. Walau shi'na la'atina kulla nafsin hudaha. Dhe nëse dëshirojmë mund do t'i jepnim udhëzimin çdo kujt. Walau yasha'u Allahu lantasara minhum. Dhe sikur nëse dëshiron Allahu do fitonit kundrejt tyre. Edhe shumë ajete të tjera të cilët tregojnë që dëshira e Allahut subhanahu wa taala ka deportuar në çdo gjë. Edhe janë përgjigje për të dy grupet të cilët e kanë mohuar dëshirën e Allahut. Të parët janë ata të cilët thonë
që Allahu dëshiron disa gjëra, por nuk ndodhin ato që dëshiron ai. Edhe të dytët janë edhe ka disa gjëra të cilët nuk dëshiron, por ato ndodhin. Dhe grupi i dytë janë ata të cilët thonë që Allahu nuk ka dëshirë fare. Të dy këtyre grupeve i kthen Allahu përgjigje në këto ajete dhe në shumë ajete të ngjashme me këto, për treguar që nuk ekziston gjë në univers pa dëshirën e Tij. Edhe do vi inshallah edhe në mësimet e ardhshme dhe argumente dhe shpjegimet e dietarëve më gjerësisht në lidhje me këtë çështje, edhe shumë argumente të tjera të cilët vërtetojnë madhështinë e kësaj çështje. Këto ajete tregojnë që krijimi dhe çështja i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Prandaj dhe nuk del asgjë nga vullneti i Tij në univers. Qoftë ajo e keqe apo e mirë, siç e shikojmë ne. Do vinë në mësimet e ardhshme me lejen e Allahut subhanahu wa taala shpjegimi i urtësisë së Allahut subhanahu wa taala dhe pse Allahu e krijon të keqen. Por sot po flasim për dëshirën e Allahut subhanahu wa taala për vullnetin e Tij, i cili ka depërtuar në çdo gjë. Edhe nuk ndodh në univers asgjë pa dëshirën e Tij. Në çdo krijim, në çdo furnizim, në çdo dhuratë, në çdo ndalesë, në çdo marrje, në çdo dhënie, në çdo vdekje, në çdo jetë, në çdo humbje, në çdo udhëzim, në çdo lumturi, në çdo shkatërrim, ndodh vetëm me lejen dhe vullnetin e Tij të plotë. Edhe nuk mund të jetë vetëm se kështu. Por derisa ne si besimtarë besojmë që Allahu është krijues dhe vetëm ai ka krijuar, atëherë duhet besojmë që çdo gjë ndodh vetëm me dëshirën e Tij. Asgjë nuk del nga vullneti dhe dëshira e Tij. Prandaj Allahu subhanahu wa taala thotë: "O rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar." Do Zoti jot krijon çfarë të dëshirojë dhe zgjedh. Gjithashtu thotë: "Wa nuqirru fil arhami ma nasha." Dhe ne vendosim në barqet e nënave çfarë të dëshirojmë. Edhe shumë ajete të tjera. Gjithashtu transmeton në Imam Buhariu nga Abu Musa el-Ash'ari se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dhe ky është një hadith gjithashtu që tregon çështjen e dëshirës së Allahut subhanahu wa taala, al-mashi'a, thot ishfa'u tu'jaru. Thot ndërmjetësoni për vëllezërit tuaj, ndihmoni ata, bëni ndërmjetësime që të shpërbleheni. Sepse thot edhe Allahu i madhëruar gjykon me anë të profetit të Tij sallallahu alaihi wasallam çfarë të dëshiroj. Gjithashtu transmetoni Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam u thot shokëve të tij mbasi fletën gjumë dhe u zgjuan mbasi doli dielli dhe nuk e falën dot sabahun në kohën e vet, u tha shokëve të tij profeti sallallahu alaihi wasallam: Allahu subhanahu wa taala po të dëshironte do na zgjonte. Nuk do flinim ne deri në këtë kohë që të na ikte namazin e sabahut. Dhe shikoj domun Allahu po të dëshironte. Kjo tregon që çdo gjë është me dëshirën e Allahut të Madhëruar. Por Allahu na la që ne të flem që kjo të jetë si shembull për ata që do vinë mbas nesh. Edhe pse në pamje të parë të duket diçka e keqe, por në të ka urësinë e Allahut subhanahu wa taala. Edhe Allahu subhanahu wa taala me dëshirën e Tij e dëshiroi këtë lloj gjëje, edhe çdo gjë që dëshiron ai, dhe çdo gjë që e vuri në ekzistencë, ekzistoi me urtësinë e Tij, me drejtsinë e Tij të plotë. Siç do vi inshallah në hadithin që është hadithul hammi wal gham, hadithi i shqetësimit, kur njeriu është i shqetësuar, do ta bëjë këtë lutje ndër tjera, thotë mëson profeti sallallahu alajhi wasallam besimtarin se të lutet Allahu dhe i thotë: Allahumma inni abduk, ibnu abdik, ibnu amatik, madhin fi hukmuk, adlun fi qadauk. I thot: o Allah, unë jam robi jot, biri i robit tënd, biri i robreshës tënde. Balli im është në dorën tënde. Gjykimi jot tek unë është vendosur, edhe taktimi jot tek unë është drejtësi. Edhe kjo tregon që çdo gjë që ka caktuar Allahu për krijesat është vetëm drejtësi. Dhe kjo gjë do shpjegohet inshallah kur flasim për urtësinë e Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu transmeton Imam Ahmedi në musnedin e tij nga Tufejl ibn Sakhbara
është vllai i Aishës radhiyallahu anha, prej nënës së saj, sa ai pa në gjumë, pa në ëndër, sikur kaloi përpara një grupi çifutësh. Edhe u tha atyre, kush jeni ju? Ata i thanë, ne jemi çifutët. E tha, ju jeni me të vërtet një popull i mirë, po sikur mos thoshit Uzeiri është biri i Allahut. Edhe i thonë ata, edhe ju muslimanët jeni popull i mirë, po sikur mos thoshit çfarë dëshiron Allahu dhe çfarë dëshiron Muhamedi. Domethënë, po sikur mos e bashkangjisni dëshirën e Profetit sallallahu alajhi wasallam me dëshirën e Allahut. Edhe thotë kalon tek një grup njerëzish të tjerë dhe pyet çfarë jeni ju? Thotë ne jemi të krishterë. E i thotë ju jeni me vërtet popull i mirë, po sikur mos thoshit që Isa është biri i Allahut. E i thonë ata, edhe ju muslimanët jeni popull i mirë, po sikur mos thoshit çfarë dëshiron Allahu dhe Muhamedi. Atë kur zgjohet ja tregon këtë ëndër Profetit sallallahu alajhi wasallam dhe ngrihet më në hutbë Profetit sallallahu alajhi wasallam, edhe u thot shokëve që Tufeli ka parë këtë ëndër, do ta tregon ëndrën, e thot unë nuk kam dëgjuar të thoni këtë fjalë, por më ka ndaluar turpi që do them prandaj mos e thoni më atë lloj gjëje, por thoni vetëm çfarë dëshiron Allahu i vetëm, sepse vetëm dëshira e tij është dhe nuk mund të barazohet dëshira e krijesave me dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Edhe ky hadith tregon që dëshira e Allahut është e vetme dëshirë që ndikon parimisht në mënyrë primare në ekzistencën e diçkaje. Dhe nuk mund të dëshirojnë krijesat diçka pa dëshiruar Allahu subhanahu wa taala. Dhe nëse ata dëshirojnë por Allahu nuk e dëshiron, ajo nuk ka për të ekzistuar. Prandaj dhe bashkangjitja e dëshirës së çdo krijese me dëshirën e Allahut në mënyrë të barabartë me lidhjen dhe është padrejtësi. Edhe një diçka e tillë është treguar edhe në hadithe të tjera, argumentet janë të shumta, por për mos u zgjatur, sepse edhe koha po na mbaron, kemi dhe argumente të tjera të cilat flasin për atë që quhet el-irade. Ne tani thamë atë që quhet el-mashia. Edhe el-irade, gjithashtu do thotë dëshira e Allahut subhanahu wa taala. Dhe dallimi ndër këto dy do t'rregohet tani inshallah. Dhe të dyja do thotë dëshira, tregojnë për dëshirën e Allahut subhanahu wa taala që ka depërtuar në çdo gjë. Edhe për këtyre argumenteve kemi fjalën Allahut fa'alun lima yurid. Fa'alun lima yurid. Fjala arada yuridu është folja në shkuarën dhe në tashmen. Edhe el-irada është emri që del prej kësaj folje. Allahu thotë është veprues i asaj që dëshiron. Gjithashtu thotë Allahu subhanahu wa taala fa arada rabbuka ay yablugha ashuddahuma. Do dëshiroj Zoti jot që ata të arrijnë moshën e tyre pikurisë. Gjithashtu thotë Allahu i madhëruar wa idha aradna an nuhlika qaryatan. Thotë dhe kur ne dëshirojmë që ta shkatërrojmë një fshat, gjithashtu thotë yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allahu thotë dëshiron për ju lehtësinë dhe nuk dëshiron për ju vështirësinë. Gjithashtu thotë Allahu subhanahu wa ta'ala inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Thotë çështja e tij thotë është kur ai dëshiron diçka, i thotë asaj vetëm bëhu dhe bëhet. Gjithashtu thotë Allahu subhanahu wa ta'ala faman yuridillahu yahdihi yashrah sadrahu lilislam. Atë që dëshiron Allahu, faman yuridillahu, atë që dëshiron Allahu ta udhëzojë në Islam, ja hap atij kararorin për të vërtetën. O më yuride yudhillu, atë që dëshiron ta humbi, yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama. Atë që dëshiron ta humbi, ja bën gjoksin të ngushtë, sikur po ngjitet në qiell. Edhe argumentet gjithashtu nga hadithet e Profetit sallallahu alajhi wasallam janë të shumta, të cilët tregojnë për iraden e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtyre haditheve është fjala që ka thënë Profeti sallallahu alajhi wasallam me yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din. Kur Allahu i do të mirën, kur Allahu i do të mirën, dëshiron domethënë, të mirën për një person, i mëson atij, jam vënë të mundur që të mësojë ai fen, të mësojë besimin, të mësojë të vërtetën. Gjithashtu thotë në një hadith tjetër me yuridillahu bi khairin yusib minhu. Kur Allahu i dëshiron të mirë një personi, e sprovon atë. Kur Allahu i dëshiron të mirë një personi, e sprovon atë. E gjithë kjo tregon domosdoshmë që çdo gjë ndodh me dëshirën e Allahut subhanahu wa taala, dhe quhet në arabisht el-irade.
Nëse në fillim folën për al-mashia. Të dyja këto flasin për dëshirën e Allahut subhanahu wa taala që ka depërtuar në çdo gjë. Por këtu është diçka që duhet kuptuar drejt. Dhe kjo është çështje që duhet përqendroheni dhe duhet kuptuar drejt, sepse mbase dikush do pyesi si ka mundësi që Allahu subhanahu wa taala e dëshiron diçka dhe nuk e do atë. E themi që përgjigjja e kësaj pyetje është se dëshira ndahet në dy lloje. Domethënë ajo quhet el-irada, po flasim për të dytën. Ndërsa e para, el-mashia, nuk ndahet në dy lloje, por vetëm një lloj. E thashë el-irada ndahet në dy lloje. Është dëshira e Allahut subhanahu wa taala për diçka që ajo të ekzistojë, kjo është e para, dhe quhet dëshira e ekzistencës, që Allahu dëshiron që kjo gjë të ekzistojë me urtësinë e tij, me urtësinë e tij dhe me drejtsinë e tij që të ekzistojë. Edhe dëshira e dytë është dëshira që ka Allahu subhanahu wa taala që robërit e tij ta veprojnë të lloj gjëje të mirë. Edhe dallimi ndërmjet këtyre dy dëshirave është si vjon. Gjëja e parë është që dëshirën e ekzistencës është ajo dëshirë të cilën Allahu subhanahu wa taala edhe mund ta dojë dhe mund mos e dojë. Prandaj në ekzistencë ekzistojnë gjëra të cilat i do Allahu i madhëruar dhe nuk i do. Dhe për ato që nuk i do iblisi, e normalisht Allahu subhanahu wa taala, shkufri, shirku e më radh. E megjithatë ato ekzistojnë. Edhe ekzistojnë sepse ka dëshiruar Allahu të ekzistojnë. Por jo se i ka dashur ato. Do të bëni dallim ndërmjet dëshirës që të ekzistojnë edhe dashurisë ndaj tyre. Dashuria është diçka, edhe dëshira që ato të ekzistojnë është diçka tjetër. Edhe ajo që e qartëson këtë lloj çështjeje, që e bën më të qartë, është ajo që do të tregojmë në fund inshallah me lenin Allahut. Edhe dallimi i dytë ndërmjet dëshirës së parë, dëshirës së ekzistencës dhe dyta që quhet dëshira e shariatit është se dëshira e ekzistencës është një lloj dëshire që jo gjithmonë është e qëllimt në vetvete, por mund të jetë qëllimi në ekzistencën e saj diçka tjetër. Prandaj Allahu subhanahu wa taala nuk e krijoi iblisin sepse e do atë, nuk është i qëllim në vetvete krijimi i iblisit. Ndërsa krijimi i të mirës, krijimi i profetëve, i njerëzve besimtarë të devotshëm është i qëllim në vetvete. Kështu që çdo gjë që ekziston me dëshirën e Allahut dhe ajo nuk është e mirë, ajo hyn tek dëshira e Allahut e ekzistencës. Edhe çdo gjë gjithashtu që është e mirë por edhe ka ekzistuar, hyn te dëshira e Allahut e ekzistencës sepse ka ekzistuar. Edhe dallimi i tretë është që dëshira e ekzistencës do të thotë që ajo gjë do ekzistojë patjetër, sepse dëshiron Allahu që të ekzistojë. Kurse dëshira e shariatit do thotë që Allahu e do atë lloj gjëje, por mund të ekzistojë, mund mos ekzistojë. Edhe që të kuptohet më qartë këtë çështje, dallimi ndërmjet dëshirës së ekzistencës dhe dëshirës së shariatit është ky. Që Allahu subhanahu wa taala dëshiron që ai të veprojë. Kjo është dëshira e ekzistencës. Kurse dëshira e shariatit është që Allahu dëshiron që robërit e tij të veprojnë. Kjo është dëshira e shariatit. Ato që dëshiron ai të veprojë, ajo mund të jetë e mirë për krijesat ose e keqe për ata, kurse për Allahu nuk është e keqe. Sepse ajo është ose drejtësi ose mirësi prej tij. Ose drejtësi për atë që meriton drejtsinë e Allahut dhe ndeshkohet me drejtsinë e tij, ose mirësi për Allahut dhe mëshirë prej tij. Ndërsa dëshira e shariatit do thotë që Allahu subhanahu wa taala dëshiron për krijesave të tij të veprojnë. Dhe kur ai dëshiron për tyre të veprojnë, kjo nuk do thotë që ata të gjithë do të veprojnë, sepse kjo është urdhëruar atyre që ata të veprojnë, por Allahu ndihmon për tyre ata që dëshiron ai. Edhe ata që dëshirojnë Allahu që t'i ndihmojë dhe ekzistuan si besimtar, këtu hyri tek ata dëshira e ekzistencës. Kështu që dallimi ndërmjet dëshirës së ekzistencës dhe dëshirës së shariatit është që dëshira e parë është ajo që dëshiron Allahu prej vetes së tij të veprojë. Allahu dëshiron të veprojë dhe ajo do ekzistojë, sepse nuk e ndal kush dëshirën e tij dhe vullnetin e tij.
Kurse dëshira e shariatit do thotë që Allahu e do këtë lloj gjëje, është e dashur, Allahu e do besimin, i do punët e mira, e do devotshmërinë, i do besimtarët, por e ka kërkuar këtë lloj gjëje për tyre. Kjo është dëshira e shariatit, kjo është dashur për Allahun subhanuhu teala. Kurse dëshira e ekzistencës është dëshira e tij që të ekzistojnë gjërat. E duke kuptuar këtë lloj gjëje ka për të sqaruar shumë çështje në lidhje me ekzistencën e çdo gjëje që ekziston në univers. Prandaj, nëse del pyetja pse krijoi Allahu të keqen, kur Allahu nuk e do të keqen? Kur e keqja nuk është e dashur për Allahun, kur gjunahet nuk janë dashura, i krijoi. Edhe kjo është, domethënë, më së e qartë, edhe pse nuk e do Allahu të keqen, e ka krijuar për urtësi të mëdha. Dhe kjo bën dallim ndërmjet dëshirës së ekzistencës, dëshiroj të ekzistojë edhe pse nuk është e dashur për ta. Një shembull vulgar për të kuptuar të më qartë është shembulli i njeriu. Ti dëshiron në disa raste të bësh disa veprime edhe pse ti nuk i do ato. Sa herë ti detyrohesh të shkosh në spital dhe të pish ilaçe të hidhura, të dhimbshme, vetëm sepse ti pret për tyre rezultate të mira. Por ato në të vërtetë janë për shpirtin tënd janë të këqija. Mbase ti kur afron ilaçin te gojë për të vjell, nuk dëshiron ta shikosh me sy, jo më ta hash apo ta pish. Dhe kjo tregon që ti nuk e do këtë, kjo është urryer për shpirtin tënd kjo lloj gjëje. Por dëshira jote që ti të veprosh këtë lloj gjëje duke parë rezultatet e mira që ka kjo lloj gjëje, që ti do ta bësh, të shtyn ty që ti ta veprosh atë gjë edhe pse nuk është e dashur për ty. Ky është një shembull vulgar të krijesat, që tregon që edhe te krijesat dëshira ndahet në dy lloje. Është ajo dëshirë e cila duhet në vetvete, është e dashur në vetvete, dhe është ajo dëshirë e cila nuk është e dashur në vetvete, por është e dashur për një qëllim tjetër më të largët. Prandaj edhe kur themi që Allahu subhanahu wa taala ka dëshiruar të ekzistojë çdo gjë, dhe çdo gjë që ekziston me dëshirën e tij, kjo nuk do të thotë që çdo gjë që ekziston me dëshirën e tij Allahu e do. Edhe këtu kanë humbur shumë njerëz. Edhe te kjo port kanë humbur sufistët, të cilët kur i pyet pse i bën gjunafet, mbasi ai i bën të gjitha gjunafet pa përjashtim, i ka lejuar të gjitha gjunafet pa përjashtim, thotë, unë nëse kundërshtoj dëshirën e tij të shariatit, jam përputhur me dëshirën e tij të ekzistencës. Pse? Sepse thotë çdo gjë që ndodh me dëshirën e Allahut. Edhe unë përdesë e përpudhë dëshirës së Allahut, atëhere, thotë, unë nuk e kam kundërshtuar Allahun. Dhe kjo është një humbje e madhe, sepse ai ka kundërshtuar Allahun subhanahu wa taala, sepse Allahu i madhëruar nuk e ka urdhëruar atë që të ndjeki dëshirën e tij të ekzistencës, sepse ai ka dëshiruar të ekzistojë dhe iblisi. A do dëshirohet ti të ishe ushtari i iblisit? Por Allahu ka kërkuar për krijesat e tij që të ndjekin dëshirën e tij të shariatit, e cila është ajo dëshirë që do të thotë dashuria e Allahut, që njerëzit të bëjnë disa vepra që ai do. Dhe nuk ka kërkuar për te që të ndjekësh dëshirën e tij të ekzistencës, sepse në të ekzistojnë gjëra të cilat janë të urryera për Allahun subhanahu wa taala, edhe pse ekzistojnë. Edhe pse ekzistojnë ato gjëra. Për arsye sepse ato ekzistojnë me urtësinë e tij. Dhe Allahu subhanahu wa taala krijon çfarë të dëshirojë dhe nuk pyetet për atë që vepron. Edhe duke kuptuar dallimin ndërmjet këtyre dy dëshirave, të shpaloset përpara teje humbja e këtyre grupeve të cilët thonë, siç janë sufistët, të cilët thonë, unë nëse kam kundërshtuar dëshirën e tij të shariatit, jam përputhur me dëshirën e tij të ekzistencës. Por Allahu subhanahu wa taala e ka bërë moralitetin haram. Prandaj kush thotë bëni moralitet, thotë unë jam duke ju bindur Allahut, ai vetëm se ka shpifur ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe është argumentuar me kaderin, të cilin e kanë përdorur si argument edhe mushrikët dikur, dhe Allahu i ka qortuar dhe i ka dënuar me xhehenem për këtë lloj gjëje. Gjithashtu, për atyre njerëzve të cilët kanë humbur në çështjen e mosdallimit në mes dy dëshirave, janë dhe kaderiet, të cilët thonë ekziston në dynja gjëra të cilat nuk i dëshiron Allahu subhanahu wa taala. Sepse ata nuk arritën do ta bëjnë dallimin ndërmjet dëshirës së ekzistencës dhe dëshirës së shariatit. Nga që thonë, si ka mundësi që Allahu subhanahu wa taala ta urrejë diçka dhe pastaj të dëshirojë që ajo të ekzistojë.
duke mos bërë dallimin ndërmjet asaj dëshirë që quhet dëshira e shariatit, që do thotë që ajo është e dashur për Allahun, edhe asaj që është dëshira e ekzistencës, që Allahu dëshiron të ekzistojë edhe pse nuk është e dashur për ta, sepse ka urtësi të tjera në të. Këta nuk e kuptuan dot të lloj gjëje, si ka mundësi që dëshira e Allahut të jetë në këtë lloj forme, nuk e kuptuan që si ka mundësi që Allahu subhanahu wa taala ta urrejë shirkun edhe të dëshirojë ekzistencën e tij, kurse ne themi që Allahu e urren shirkun e megjithatë dëshirojë ekzistencën e tij me dëshirën e tij të ekzistencës, sepse në ekzistencën e tij ka shumë dobi të mëdha, edhe pse për disa njerëz është e keqe. Prandaj edhe këta njerëz, të cilët quhen kaderiet, thanë që në univers ekzistojnë gjëra pa dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Thanë në univers ekzistojnë gjëra pa dëshirën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo është një humbje shumë e madhe. Sepse kjo në të vërtetë do të thotë që Allahu nuk është i plot fuqishëm për çdo gjë. Kjo do të thotë që Allahu dëshiron diçka dhe nuk bëhet sepse del nga dëshira e tij. E kjo është domethënë ta përngjasosh krijuesin me krijesat. Sepse krijesat janë ato të cilët dëshirojnë ta bëjnë diçka dhe se bëjnë dot. Dhe ka disa raste nuk e dëshiron diçka dhe ajo bëhet. Kurse Allahu subhanahu wa taala nuk do të me krijuesin e krijesave ajo lloj gjëje. Përkundër çdo gjë që ekziston, ajo është ose e dashur ose e urryer për ta. Nëse është e dashur, atëherë ai e ka dëshiruar këtë lloj gjëje të ekzistojë, edhe është e dashur për të dhe e ka shkruar atë në librin, në Kur'anin dhe e ka urdhëruar njerëzit për të, edhe nëse është e urryer, ka dëshiruar ekzistencën e asaj gjëje për urtësi shumë të mëdha dhe për drejtsinë e tij që ka ndaj krijesave të tij. Kështu që shkon një person tek Amr ibn Ubayd, i cili ishte imami i Mu'tazileve dhe i Kaderive në të kohë, dhe është nga themeluesit e mëdhëbit të Mu'tazileve dhe të mëdhëbit Kaderive, edhe i thotë imam, lutju Allahu subhanahu wa taala që të më kthejë dëven mbrapsh se ma vodhën. Shikoni se çfarë lutje bëri Amr ibn Ubejdi, i cili nuk e kuptonte dot dëshirën e Allahut. Edhe kujtonte se po i bënte lavdërim Allahut duke thënë që Allahu nuk dëshiroi që t'i vidhet dëveja këtij personi. Tha: "O Allah, ti nuk deshe që këtij personi t'i vidhet dëveja." Normalisht që nuk është e dashur për Allahun, vjedhja s'është e dashur për Allahun subhanuhu wa taala, por a ekzistoi vjedhja e dëves pa dëshirën e Allahut? A me forcë e kundërshtoi Allahun hajduti? Përkundër Allahu subhanahu wa taala i dha leje atij ta vjedhi, por jo lejen e shariatit. Dha leje që të ekzistojë kjo lloj vepre, si drejtësi ndaj këtij personi që kur ta dënojë do ta dënojë për gjunafin e tij që ai bëri. Dhe për shumë urtësi tjera që mbase logjika jo nuk e kap. Atë shkon fshatari tek Amr ibn Ubejdi i thotë: "Lutje Allahut më kthej dëvën mbrapsh." I thotë: "O Allah, ktheje dëvën këtij fshatari mbrapsh. O Allah, ti nuk deshe që t'i vidhet dëvën këtij personi." E thotë ky fshatari, njëri i thjesht, më i ditur, e njihte më mirë dëshirën e Allahut sa ky që i thoshte vetë zjetar. I tha: "Le, se nuk kam nevojë për duan tënde." I thotë: "Pse?" "Po kam frikë thotë se do dëshiroj që ta kthej mbrapsh dhe se kthen dot tot." Sikurse e vodhi hajduti thotë pa dëshirën e tij. Sikurse hajduti thotë e pasa vjedhur si sutidhët e pasa vjedhur pa dëshirën e Allahut, ata kanë frikë se do dëshiroj që ta kthej prapë Allahut se kthen dot tot. Domethënë që çka ky Zot që lutesh ti, i cili s'e ka i plot fuqishëm për ta kthyer mbrapsh ose për lejuar ose për mos lejuar atë që dëshiron ai. Edhe gjithashtu takohen një herë dy dietar. Njëri ishte për Sunetit, tjetri ishte Kaderi. Edhe ky Kaderiu tha një fjalë, domethënë tha si form kurje sepse e dinte kundërshtimin që kishte me ti dhe të parit. Edhe i tha: "Subhana man tanazzaha 'anil fahsha." I thash i pastër Allahu, domosht i lartë Allahu i cili është pastruar prej imoralitetit. Domethënë që do të thoshë ti që Allahu është i pastër, nuk krijon Allahu imoralitetin. Domethënë sigur imoralitetin e pas e krijoi Iblisi, që domethënë pas dy krijues. Kupton? Edhe imoraliteti ka ekzistuar pa dëshirën e Allahut. Normalisht do bëjë dallimin, ë? Allahu nuk e do imoralitetin, është urryer, por e ka krijuar për urtësi shumë të mëdha. Ky thotë jo. Thonë ka ekzistuar imoraliteti pa dëshirën e Allahut. Domethënë që pas ka në univers gjë që dalin nga dëshira e Allahut, nga vullneti i tij. Edhe i tha: "Është i lartë Allahu që është i pastër për imoralitetit." Edhe ky e ktheu: "Subhana man la yakunu fi mulki illa ma yasha." E i tha ky: "Edhe un po them, tha,
që është i pastër ai i cili nuk ka në pushtetin e tij asgjë përveç asaj që ai do. Domethënë që nuk mund të ketë pushtetin e Allahut gjë se doi. Si, kjo është në pushtetin e tij, në mbretërinë e tij, edhe nuk e dëshiron Allahu të ekzistojë, kjo është e pamundur. Atëherë ai tha, i ktheu përgjigjen tjetër, domethënë sepse kur i dha këtë përgjigje që çdo gjë që ekziston me dëshirën e Allahut, sepse është në pushtetin e tij, atëherë ky i bëri pyetje, "Awa yasha rabbuna yusa?" I tha, "Po pse thot, a dëshiron Zoti jote që ne ta kundërshtojmë atë?" Nuk bëri dallim ndërmjet dëshirës së ekzistencës dhe dëshirës së shariatit. Dëshira e shariatit do thotë që Allahu nuk e do këtë gjë ose nuk e do. E do këtë gjë është e dashur për të. Kurse dëshira e ekzistencës do thotë që Allahu subhanahu wa taala dëshiron ekzistencën e kësaj gjëje edhe pse ai nuk është e dashur për të, për arsye shumë të mëdha. Edhe i thotë ky, që nuk e kupton të dallimin ndërmjet dy dëshirave, i thotë, "A dëshiron Zoti jote që ne ta kundërshtojmë atë?" Edhe e kthen përgjigjen ky, "A me forcë kundërshtojmë ne Allahun?" Domethënë ne detyrojmë Allahun për kur e kundërshtojmë atë? Domethënë që çdo gjë që ekziston në univers, qoftë edhe kundërshtim, do gjuna me kufër, mos ekziston duke detyruar në Allahun që të ekzistojë, ai sa do të ekzistojë kurse ne e duam. Atëherë kalojnë në një pikë tjetër dhe i tha, ky dietar i humbur, i tha, "Po mirë thot, më e ke kështu si thua ti, që ekziston ka me dëshirën e tij çdo gjë. A dëshiron Allahu subhanahu wa taala?" Thot çfarë mendimi ke ti nëse Allahu thot mua më humb nga rruga e drejtë, nëse ti thua domun që atë udhëzimi dhe humbja që ka ndorë Allahu atëherë, thot me që ka udhëzimi dhe humbja dhe kufri dhe besimi, të gjitha ndorë Allahu dhe pas kanë ekzistuar me dëshirën e Allahut subhanahu wa taala, të gjitha këto. Ç'mendim ke thot? Nëse Allahu më humb mua nga rruga e drejtë dhe nuk më udhëzon në rrugën e drejtë, am ka bërë drejtësi apo pa drejtësi? Am ka bërë mirë dhe më ka bërë keq thot? Qala fara'ayta in mana'ani al-huda wa awradani ar-rada a ahsana ilayya masa. I thot nëse Allahu subhanahu wa taala thot më ndalon nga e keqja dhe më çon mua në shkatërrim thot. Am ka bërë mirë apo më ka bërë keq? Edhe ky i dha një përgjigje shumë bukur. Nuk i thoshte, po i thoshte më ka bërë mirë. S'do kuptoi përgjigje, do thuhet se Allah bëka mirë, domethënë që është e keqe. E nëse do i thoshte ka bërë keq, normalisht lejohet, sepse Allahu subhanahu wa taala nuk bën keq. Edhe i thot një përgjigje shumë bukur, i thot, nëse të ka ndaluar ty, domethënë, ai që s'ta ka dhënë ty udhëzimin, nëse të ka ndaluar ty diçka që është haku jot, ai ka bërë padrejti. Ndërsa nëse të ka ndaluar atë që nuk është haku jot, por është haku i tij, atëherë ai thot, ja jep këtë që është haku i tij dhe drejta e tij, ja jep atij që dëshiron ai. Prandaj udhëzimin e jep Allahu subhanahu wa taala me urtësinë e tij atij që dëshiron dhe jo çdo kujt. Sikurse edhe humbjen e vendos se ata që janë të pistë dhe jo të çdo kush. Kështu që çdo gjë që ekziston në univers ekziston me dëshirën e Allahut dhe me urtësinë e tij, me drejtsinë e tij të plotë dhe urtësinë e tij të plotë. Por çdo gjë është i falendëruar, është i falendëruar për mëshirën e tij dhe për drejtsinë e tij. Edhe gjithë urtësia e tij rrotullohet tek mëshira dhe drejtësia e tij. Edhe kështu është lidhur dëshira e Allahut subhanahu wa taala me urtësinë e tij. Siç do vi inshallah në mësimet e ardhshme me lenin Allahut më dhëruar, një temë e veçantë për çështjen e urtësisë së Allahut subhanahu wa taala që të sqarohet më shumë. Ideja këtu është për treguar dallimin që ka ndërmjet dy dëshirave, el-irada al-kauniyya dhe el-irada ash-shar'iyya. El-irada al-kauniyya thamë është dëshira e ekzistencës, el-irada al-kauniyya dhe e dyta është dëshira e shariatit. Nëse do të tregonim sinonime për këto, do thoshim dëshira e ekzistencës, el-irada al-kauniyya ndryshe quhet el-mashi'a, ajo që përmendëm në fillim fare. Ndërsa dëshira e shariatit, nëse do gjenim për të sinonim, do thoshim ndryshe është el-mahabba, dashuria. E para është vullneti që ka Allahu për të ekzistuar gjërat dhe e dyta është dashuria që ka Allahu për gjërat e mira. Edhe këto dy janë si natën me ditën. Allahu dëshiron të ekzistojë mirë dhe e keqja, edhe e dashur për të është vetëm e mira dhe jo e keqja. Edhe pse e mira nuk ekziston të gjithë, e gjithë kjo vetëm me urtësinë e tij,
për të plotësuar mëshirën edhe drejtësinë e tij te krijesat e tij. Ose Allahun e mëdhëruar që ta bëj për atyre që i kuptojnë këtë çështje. Dhe diçka tjetër, sikurse ndahet dëshira e Allahut në dëshirë kaunie, iradë kaunie dhe shar'ie, dëshira e ekzistencës dhe dëshira e shariatit, gjithashtu kemi edhe çështje të tjera që ndahen në këtë lloj forme. Kemi edhe çështje të tjera që ndahen në këtë lloj forme. Për këtyre çështje për shembull është dhe urdhri, edhe urdhri. Allahu subhanahu wa taala na ka treguar në Kur'an gjithashtu që urdhri i tij është dy lloje. Urdhri i parë është urdhri i shariatit. Çdo urdhër që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an është urdhër për besimtarin ta zbatojnë atë. Dhe urdhri i dytë është urdhri i ekzistencës. Urdhri i Allahut që të ekzistojë diçka edhe pse ajo mund të jetë e mirë. Edhe këto të dy janë siç janë dy dëshirat e ekzistencës dhe dëshira e shariatit. Pastaj thot Allahu subhanahu wa taala në ajetin në surën El-Isra: "Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha al-qawlu fadammarnaha tadmira." Thot Allahu më dhuar dhe ne kur dëshirojmë ta shkatërrojmë një fshat, ne ju urdhërojmë parinë e tyre, jo thot parinë, thot të pasurit e tyre, edhe ata bëjnë gjunafe. Ju urdhëron Allahu për gjunafe. Si urdhëron Allahu për gjunafe? Allahu urdhëron për të mira. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba. Allahu urdhëron për drejtësi. Urdhëron për të vizituar për të afërmit, urdhëron për të mira, për bamirësi. Qëllimi këtu është tek urdhri i drejtësisë, është urdhri i shariatit, urdhri i ligjit që ka dhënë Allahu dhe janë të dashura për të. Urdhër për krijesat. Kurse urdhri i dytë nuk është urdhër i drejtuar krijesave, si detyrim për ta që ata të veprojnë, por është urdhri i Allahut që kjo gjë të ekzistojë mbi ta. Që të ekzistojë mbi ta, prandaj Allahu subhanahu wa taala kur dëshiron ta shkatërrojë një popull, urdhëron parinë e tyre, ata të cilët janë pasanik që të bëjnë gjunafe. Nuk u thotë të bëni gjunafe, por Allahu subhanahu wa taala jep urdhër në univers që këta njerëz të bëjnë gjunafe. Urdhri i Allahut, ata do të bëjnë gjunafet. Si arsye, si shkak për të lloj gjë ishte sepse ata u zhytën në gjunahe dhe Allahu donte t'i shkatërronte, dhe për këtë arsye i shtyu në gjunahe të tjera që t'i ndeshkojë për gjunafet e tyre të plota. E gjithë kjo vetëm me drejtsinë e tij, sepse ata bëjnë gjunave fillimisht. Gjunavet e para u bën shkak që Allahu t'i urdhëroi të bëjnë gjunavet të dyta, urdhri i ekzistencës dhe urdhri i shariatit. Edhe gjithë gjunavet në bashkësi u bën shkak që ata të shkatërrohen. Dhe kjo është urtësia e Allahut subhanahu wa taala. Edhe meditimi këtyre gjërave është një nga gjërat më të dobishme për njeriu që të kuptojë besimtari që nuk dihet se kur Allahu subhanahu wa taala dënon, prandaj duhet të ruhet nga gjunafet. Mos thotë që shpëtohet prej saj ose shpëtohet prej asaj. Një prej selefëve thotë: "E kam gjetur dëmin e gjunafit tim mbas 40 vjetësh." E kam gjetur thotë dëmin e gjunafit tim mbas 40 vjetësh. Prandaj njeriu duhet të ketë kujdes, sepse mbase i mblidhen gjunavet një nga një derisa kur ti mbushet kupa, të zbresë dënimi për Allahu subhanahu wa taala. E që ne intereson këtu është për treguar që dëshira e Allahut është dy lloje, urdhri i tij është dy lloje, edhe gjërat e tjera futen në këtë lloj teme. Ideja është për të kuptuar dallimin në këto dyjave, që është dëshira që të ekzistojë ajo gjë, edhe pse nuk është e mirë, dhe e dyta është dëshira që ka Allahu që krijesat ta veprojnë atë. E thash thelbi i këtyre dallimit në këto dyjave është që dëshira e ekzistencës do thotë që Allahu dëshiron që ai ta veprojnë këtë lloj gjëje, edhe e dyta është dëshira e shariatit që Allahu dëshiron për krijesave të tij që ta veprojnë këtë lloj gjëje. Ose Allahu në mëdhëruar që të na i hapi gjokset tona për të kuptuar të vërtetën, e do më shkojë gjithë në xhenet. Allahu shpëlbojë gjithë.